Duket, duket ashtu. Këtu. Po. Eugene, rregullon mikrofonin. Eugene. Se kam thënë poshtë. Nuk e rregulloj më, nuk e rregulloj. Mos e rregullo pra mikrofonin. Nuk e rregulloj. Për çfarë do i bëj shefin Xhaxhi Mirit? Xhaxhi Miri të merr të çon në kopësht. Xhaxhi Miri, do më çosh pak në kopësht, të lutem, se s'më ke çuar fare këto 3 ditë edhe kam bërë mungesa, është mërzitur edukatorja. Hajde. Hajde më çosh çik në kopësht. Dhe ku do më çu. Ku është mbyll kopshti, nuk po çoj. Është mbyllur Me kopshti. datë 5. Jo, a, më ço, a, A, mos e ke. Dua të shkoj në kopësht, të los me shokë, Xhaxhi Miri, më 3 ço, dhe më 7, me ço. datë 10. Më ço, Xhaxhi Miri, se Shënohet datën 10. të Mos të çova në lutem. kopësht. Datë 10 çfarë? Datë 10 çfarë, Xhaxhi Janar, Miri? Në 10 janar. Ura, në datë 10 do ikin në kopësht. Po s'dole. Unë kudo që të vete jam i lumtur, o vëlla. Po s'do. Mirë më budalla. Kudo që të vete jam i lumtur. Unë kudo që të vete jam i lumtur. Me datë 10 je në Në datën 10 jam në kopësht. Iku. Po vendos. Unë kudo që të vete jam i lumtur, se kam çfarë baj në jetë, si këtu, si jashtë, unë kam çfarë baj. Ti s'ke çfarë ban që ke erdhur këtu, se të kam mbaruar gjaja.